Puna e komunave po monitorohet. Qështet që si aja që ka të bëj me mënyre në organizime të pështetit lokal dhe progrese e ofrimin e shërbimeve të këtë qytetarët është duke ulerësuar nga këshilli i Evropës. Delegacioni këti mekanizmi e Europian po qëndronë në Kosovë që të bëj një raport me të arriturat e shtetit. Të hënën para shefet e këti grupi, Bjorn Fonsido po raporton Ministri Pështetit Lokal Slobodan Petrovic. Po delë që ka të dëna pozitive, Jam shumë i knaqër që në raportin më të ri, roli ynë do të vlerësot sa më pozitivesht, dhe kjo pa dyshem së është meritet të gjithve. Edhe raportuose Evropian, ta kur të kthehet, do të flasë mirë për Kosovën. On... Jam këtu të përgadis një raport për Kosovën, e ta dërgoj në këshilin e Evropës. Më vjen mirë që kur të kthejem atje, do të them se kam par një mundësi të mirë për të ndimuar Kosovën. Si do të hanën është pritur edhe nga presidentja Atifjete Jahjaga. Kje e fundit i ka thënë se integrimi i Kosovës në BE do të setë vlerat të reja dhe nuk do të jetë barë për familje e vërë.